moj bojdička kod pošlaću što se natvira, natpomiran. Išao lajn. Ako to se opi? Kuća ljovak napisa kako vljajt. Aj se šter. Kaj vredunu ti rešala na kohi se kom štin masi na mit. Pa šta zete na mit? Ti bio tajer. Ope, pritjanina! Dile a ne, a nej! A čuće ti. O, nalo! O, skani... Kaj je bask, skani? O, bić! Be čuje! O, sli tu reda, tako se u nami ramoni, pa će oboji. O, utramen zoja. Tjela, hajde! Vadlohen, ka tu nike na ljonskom džoktu ću te to bić, vadlohensko. Kuko na on, kaj što je nijek da ljep. O, pa koji će ni? Kalamas. Aj, dolaj, ploste, pa skan bo vred. Ču, be se, ona rjena i lekfilona je. Ču, ča što, ha? Aj, ha, kaj treset. Aj, tjetri me... Sapa maman dur. Vadlohen, kom ljo, tjetri patir. Ta šajt meren gjithë se të skimara, gëmishma. Dobre, kjo si si son. E kum ljo, o tër, tjetëri që atë në tërë është. Me që e ke ljo? Masin ishti na, a ty me dërë mos për kam besh ku të reka i ljo është. Ku, ku është, ku është, a që pe boj gjithë është, a? A dy ki që ata që pe mojnë, ha në danë, a i së tërë tut, na që që janë ja pas na. Ja që ke ka zë vëgnu, ja mu ka rritë këjtë. A ju e besh, vëllohës të ka rritë këjtë që ke besha, po masina besha, dina ja masina. Që pëllon të jeshtë, ata shru dojnë mëdë. Sa kemë në masinë që marën plisa, e? Aj, ty, veste këva. Aj, ju e bre besë, është aja masina që pëllon të jeshtë atë bre, së kur të shpijat, së kur këtë njëjtë. Ty plisë janë të jeshtë për drogë, këta shka? Aj, që me bo besh me dërë, mos për më jeloj, vëlloh, e më kanë likë dhe dhe pëllon. Këj për më shtër nga i ka kësë për bëjka, kur të jere, taj tjetëri me apë ato. Aj, se të jere, sa hyrë, Allah, i dhe sober, sober. Në që që një të shazionë. Se? Uja bëj shatë dilja nej. Në shumë kalavlak, në që është të njëkë. Masë jo besa. Ha? Masë jo besa, onë rrasë, vëlloj, ka s'pa të qynë. Po s'pa të që ti besa e i? Pa e thashtë. Po s'pa të qëtë e po shë ndër? Aj, dola janë zi, që që të dikosh në telefon? O, ti bëj, kësi ha telefon. Halë! Alo, përshëndetje. O, përshëndetje, dola, që shie? Mirë, faleminderit, që të jeni? A, vallohen, am jena zhull, jena mirë, jena shnës, jena rahat, jena. Falë, po biseloj me zonin e i fadje? A, vallohen, vetëri fadë zeza. Zonë, kështo? Mu sëtë më ka telefonu Dulja, edhe më dha këtë numër të uajin telefonit, edhe më fatë mi ju telefonu juve, sepse bashkëshortin e kjetë të mojë. A, vallo, a po fërë përbjeqen, a? Urna? A po thë përbjeqen? O, po, nuk i dirë se që urë bashkëshorti juaj, vetëm se Lulja më tha, se ke nevoj për dimën time. A, vallo, e bjeqa nuk o kur qysh lëtë, shka jem. Qëtësohoni, vallo, e s'po kena qysh më rahatu e se nuk di, veqa së kur qysh. Në shërët që pa të të bitë. A ka mundësi me madhon adresën me ditë ku jeni se pas ta u lirova nga puna dhe po vitër? A po, e vallu e lu e shkem të lu e shgura ku që koti i nëndë? Qa tje për është e ki hymjen shkrun? Lu e shgura ku që është a e znoë, shka që shë tynë, mërë një farë të bleta, shkrun? Po. E, sëtë vesh nënën e shmajtë, në hymje e kima një herë, shkruun pasën e tre hajden, gjithë në kotin e nëmë tjeme dhe na. Ok, në regull, toj. Faleminderit shumë, ku dhvi të himja, nëse nuk e gjeju telefonaj prapë. Ane, falemini, hajte lua, që kem në ashtë ta më nërë hatë. Po, vetë që të soni, u lukëm. A të bovë shnetë të gjene. Hajte, kalëm shumë. Hajte lua, që ka jenë tëngë. Po shnetë të bovë, të mërë së. Hajte, ishë që të pejke, që të cëllë. Pse më shqetsuna pak e me shqetsune beca? Qa është të pakë, zoj, shqetsohëni? Esh me qëfa shqetsuni, pa i bëlljena shqetsun, vëllëvesh me dollë të malë, me flëtëru. U që erdhë?
Pa erdhaj dot. Ha. Që se lësh ka jam. Më pardon. Mirë broma, zoj? Po mirë broma, i dot. Si e? Mirë, shëshjeti. A e mirë? Në valohë, në mirë. Unë jam ajo doktoresha që më ka të gubja. A në mirë se i rëdhë të bëmë shënet, mjëtra jeme. Hajde, hënë, që atje në sulan. Ku, ka e kënë salonë? Që atje është ajë pocijën të në sulan. Hajde. Okej. Mirë broma, ojë. Mirë broma. Si e? Mirë. A e mirë? Mirë, mirë, jo që shini. Mirë, faleminderit. A i në këtë bre paqë. Mirë, bre po kalojmë qështo. Rahas nësh. Mirë, bre që a qështo dë një lakë. Te qështje? Kështë bëno, mirë, jem shtë nështë. Në shëndet? Kështë mirë, mirë. Më shokjoj ti, Ferdi. A, që Ferdi, pare Ferdi, a jam a betë mësë më dhremë, më dhajë. Pa njëj ti mutë, po kështë pa kështë. Pare Ferdi, a Kusha po, Rria Mradis. E Mradia kusha? Aj, qyqe ta. Nusë ja rustës, qyqe ja rustës. E kështë stanë. Ogjë, ogjë të mirë me vesh. Unë jam doktoresh. Pa, pa, edhe Luljen që e përmeni zonja Rifadi, unë e kam shoqe. E kam shoqe të Banesa. Edhe më kalzoj që nuk je bashkë mirë me shëndetin. Ki pak probleme me ndore. Kushta? Lulja? Lulja, pa për mu e kam probleme me ndërën. Po, po, se diçka me, abeden, mendja pak. Jo, mëllë mu të në maullë, pa ku mi boni aja mu analizat, që pedika e. Ama, zotri beqa. Kështë zotri? Ju janë i zotri beqa. Unë e zotri për dëhna. Po? Qashtë të tëjnë ta shë beqa, pja ke hopë këtë anjë. Ska më në nevoj më thonë mu zëtri, për shpa zëtri janë. Qëtësoni, ojtë, qëtësoni, ju lutëm, qëtësoni. I shqetsum jam une. Jo, jo, nuk po thëmë. Unë jam shumë i shqetsum. Nuk po thëmë mu shqetsu, po mu qetsu. Mu qetsu. Qasishne, po? Po, mu qetsu. Edhe? Unë jam doktoresh, kom ardhë me të kontrolu, me të po qushi me shëndetin. Me bisedu pak, zonë të lutë na pacienti po dika me folë, kështë që abden? Shushu që po den. Po, mos jep stres ma shumë të lutë na. Me zvete ku këthyse. Zy që apo përshyja me pjese. Po, mërzitet për ty, oqë. Se mëra më mërzit për mu? Se je pa qef, oqë. Kosho pa qef? Po, ju, oqë, jeni pa qef. Kosho pa qef? Kosh mi thamër e juve? Oqë, a ka mundësime të kontrolu në ty pak? Kontrolu, ka të dush, gjepas, kam kush gjithë. Jo, gjepat, jo, gjepat, po me të më da kontrolu rohen e zemrës, e qështo, a ka mundësime, oqë? A ka mundësime ishtë një tro, mështu i manina? A, bravo. Shumë bukur. Ha që qështo bënë dhe qështo. Një sekund, lutna, një sekund. Se shfar mërë tre mirë. Pa doktorisë. Po, trakuna. O doktorisë. Mos fali, ju lutem. Shumë. Mos fali, po thet. Ani. Merë frym. Të morë jam. A me qit? Së desh blosa? Qite, qite. Hajtë prap. Në është asë më të përgjë se kjepë, këmë hongër më herët. Jo, s'ko një dhe veç. Mi, po, fshen. Zemra, s'ko ka të të rej. Këtajmë që... Zemrën jetë e lypa? Po. Jo, jo, unë për takësui për i katit tret, të ikë për i Gjermanve. Ajde. E kur jë mro me hezëm, ka ro zemrën që i këpu është. E që të e kam? Jo, të thota. Asë këto së përrej. E, me doktoristë se dhe, që jam... E, ala pa, u ka këna dekë. U, më saj basa, për të thotë gëja. Qështë me dekë, që bëjën? Qakolla pas ke që të gru. Shune! O, qakolla më linit. Se më një shërdove veshtë. Qa po thëjnë të? Nam, nam. Ka shruj bre te se këto pe veti për këtë surë në cëpë. A, Gjamiq, shruj. Ja, shna shmetër, në përrej. Shna shtë bëllë, ashtë i në të... Eftafte paske që të farë surële. Po, eftafte është mitë. Paske pak temperaturë, ogjë. Qa paske? Temperaturë. Po vrejhër, vëllë, se flohë ka të dullë. Jo, unë, po ty, o, që ty. Unë e për ty veta. Jo, jo, ty paske temperaturë. Ka me vëllë, pa i njëri gjohë normal që ko. Shune pak ju lutëm.
Edhe mendja nuk është ka të shkon fare. Qështë nuk është, ku ka me shku kej? Ja të ka shku bën, jera, dhëtë me të ka shku të partizan, a ka hongë dreqë. Qa s'po me zonë truta qa? Po qyqe, na. A gjë... Na shqiptar trut vetë shpak si të i kim. Që të që ka? A gjë, nuk je... Të shkem heq. Nuk je një mirë. A qyqe, me qyqe. Kështë që a duhet me audhu një gjilpon. Aj. Për që a një gjilpon? Për qëtësim, edhe për relaksim, edhe për... Na, shta bërë matja. Sa po të me kjep nga gjilpon, bre, që e të thonë? Jo, jo me kjep. Jo me kjep, o, gjë. Po, po, thët një gjilpon, ama. Po, në këtia, bec, mos të thonë. U më ka shky... Në këtë, në këtë. Që shë të një, në këtë, unë i thëm gjilpon. Në këtë, po, që që është të huaj. Unë i thëm gjilpon, o, gjë i thëm në këtë. Vec që më falë, do na me mu quqë atje me përgadit. Kështu që bëhësh gati ditë dërisa të përgaditi unë. Të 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 betë që tu të shumë të amojt dyëren. Ka me më amojt ti? Dyëren. Pse me më amojt dyëren ti? Kërte më se farë gjithë bonë në lahire të në shumë atë një bërë. Dhe në zëtë të një bërë. Shumë i bra lahire se ti e të ma shumë më zinë. Nuk ka nevoj më tutë, agja, se agja nuk është fmi më tutë. Sot as fëmija s'po tu të mbri gjilpanës? Po, gjithë rapan e doktorit, ma rapan s'ka po. Qa u kon? Rapan! A, unë e s'marvesh ato pjohet. Pa, shë që qësë me thërë t'lirë s'ka jam. U që, kësë një ka. E, ba, të bira pa shumë pa s'ka. A, gjme t'pyët ditë qka t'lutëm? A, dhe? A, ke marë injekcion për para? Jo, ty me për para, me sa di june, për masë ku morë ketë. Jo, bre, o gjë, nuk po të pësë ashtu, ma herët, a ke marrë injekcion ma herët? Me pas marrë në injekcion ma herët, të s'kështë pas nevojnë me madhonë që tash. Okej, në regull, a ka mundësi mu këthy t'lutëm? Ku mu këthy, në katuna? Jo, mërë, qëfar katuni mu këthy, anë ashtë të hep injekcionin. A, ti po dëmë që tash me ma... Po, o gjë. Asish. Po, po, o gjë. Allah i levesh mojën se... Hajtë. Musë të tonë, që e kam durën shumë të letë. Jo, jo, së më të lukë të hajtë, nuk të duërën s'kime më rrasin e këci jashtë. Veç një sekundë, lutëna, musë livret, lutëna. Musë livret, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Një sekundë, një sekundë, oqë. Shë më lehtë e pa. E bajsh me shnetë, oqë. Shnetë, pash. E kryve? Po, e kryve, oqë. Munësh mu vesh, ka dole mu qu. Përgadit për mi. Po, përgadit të ka dole. E si kjo? O, gjëm falë, se pas në arruë. Më kanë gjitë aty se këm po, vëllo, gjëm falë. Se këm po me gjitha të syza, bre. Vëllo, i ka një emë të syza, ta përdi nuk bëjnë qaqë dritë, e më falë, gjëm. Se nështë të këm vroshëm, a? Që të bëhet vredja që të pak okull, nuk është daj farë problemi, di qka shumë shumë i ma. Këna mi asit dhe okull. Që Kukës, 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 oqë, kukës ja qëtë pak okëllët. Qa pa të të bre? O, e këllë të frjezit. Me qitë okëllë bëthës, a? Po, në rrasë se që të ojët ose diqka të dhe, ja qëtë pak okëllë. Se vëllojnë edhe gujën ma pështëllët, se zdiko këj shumë interesant një familje interesante. A me të vjetë diska unë e tash masu kryjë këfar. Po, oqë, vëqurna. Intervenimi. Po, hishtë që të fena rushe. Kështë atë fena rushe? Qështë? A të shpërthej një? Gjë së më shpërthej një? O, oqë! Oqë, këtu janë, kjo është rreth i flugve. Lojë të nënë katëm fena rushe që është i zhojnë, ale i kopëm dy, e rëkëm një me vjetë, e zhvohet për përhet. Për i duve, që është në atë, për i duve, ka një edhe në jetë në përë, dhe po ki pitat ma modern fena, që është të jë Mësej, mësej. Shumë këpë një familje interesantë. Vëllohë, në knosëm që shtë dhe që pak përqesë, e me në një neve të pamenjet, lusë. Po, shumë familje? Jo, dhe, këpë një shumë qëfti lumë, të shumë qëfti interesantë. Vëllohë, të qëna qëft? Po, more bure grujën e aqë. Kështë tamër e ty? Në regull, aqë, në regull, hesh nuk është problem. Zonja, një fa dje, më su bëmarak se shumë shpejt besoj që ka më këfil, që edhe është një injekcion, që që avden mërët me pas pak dhim të se të rëllim ose natën për të ta au i, au i, u i, më su bëmarak, ama
Ce ne dici? Ce cona ai dișca problema? Ce ai te rog prap? Po, numrin e ki, te rog prap? E, mără, dhe të bol të shnet e gjenet ke dyrë të prarëft, mără. A, ko gojnë si mave? Këtë her e kini gratis, herën tjetër kushtoni 100 euro. Urnoj. A, ko gojnë si mave, para buke këto? E, nuk ka gojnë oj. A, moj me hungër buk, dash? Po, më nëshme hungër buk, më nëshme pisha, më nëshme buk, qatë dush më nëshme buk. Që shi vjen meni, doktoriz buka. Qave buk, qave buk, qave buk. A, që une po shkoj, une juve ju përshëndes, jem ljodh të në ditën në pun. Rim, ja, ma në shkova. Ja, ja, falim dirit, une qajnë se pi. Ja, la, une, ja. Që qaj kafe, qa pa. Ja, ja, zdu, ja, ja, nuk du, falim dirit, veshëm të regan. Ko është por taj bërlogu që te marrë të gjuj që to? Ose jo pe marrë me veti se mundu mësë pe merë kjëra se shtë. Në në bebe që pak të mësë? Po, qa? Ke arru edhe nëjë sen këto? Jo, që këmë arru, qa këmë arru? A, ka ka ta pa muku. Pa muku, pa muku. Gjë, gjë, gjë. Mëse e ka to se tani del gjoku. Hajde, o që ditën e mirë, e bajsh me shnete, kalof shmirë. Rrë, besë, për përcile. Dine, dine rrimë, të nëjë tim. Po, po, dolim, dolim. Përcile, më dritë. Rritë. Që, a ke marrë ta për para, ne, ku merët i nëksia për para, bre? Këta të rritë kënë pëdallëm. I nëksia për mas merët. Që, huë. Që është pëm fesh la kryet mëre kështë që u bo? Zere, në këtësia. Që është sytë një ka zdritë. Edhe kështë i shkon vetë zë, e po qëtë të zdritë shme vetë i shkon të këj këme këshyrë. Snajt e gra në dresë, zërë kodë e kësi tjërë, capien ta që është i thejke kësë po di. Se i shkon vëlla si kushë, e vetë ke mua ki temperatura vetë ishë kënë ka kollët. Zërë ku me ditë. Unë atin nga të tukur botë plus minus që të ke gjigja. Pëlloj më doke që pëmësuës kërëm prekë. A më doke mua. Nuk ti veqë. Qa ka bohët kështu zdi. Nuk pa më i bojdi që ka kërë posho që kështu senet mira. Ne atë për mirat. Isha olaj. Që si ne i doda, e një mirë, o faliminirë tonëve për ljuske zemës për ju thyna që përna përcilni e përna jep një fjollë të mira, e të mira ju qëfë zëti. Më tharën e doda bënë e subscribe një tube, na këqëni na përcilni me baskine, me mëradije, me ajmonë, me refatë dë zezën. A që a buë bëqë? A ju thamë me buë shështë? O bënë e subscribe kanodhën e baskisë. Faliminirë këtëve që përna përkreni, përna jepë një dorë të rëkitje, zemra marë në bo. Bërë në subskajtë se vëllohi, këne me po sa në treja, këme në po njëve, zdo ditë mire ma mirë. Më thara një do, që t'je pështë e bërë në subskajtë. A ju thajë, be bosi? Pa subskajtë, ju thajë më besë, prekne do, prekne, bërë në subskajtë të buskia kanodhën e baskisë, se na i djere me. Edhe në Gjermëni, po thot besha bëna abonin, o rakot e i dodo, o vallo, o rakot, nuk o mirë. Bëna sa ma shumë ka ladlak, ashtë ma shumë keni video të reja, së do të ditë me dodën, e me beshen, e me mërë. Bëna të e posilava të i bëna. Pa shuja beshe, së shumë në më shprej, qapota, adha hile që e bëni, e zëtë ju në rëftë, ju respektuar të në bëni halal, të në atë mirat javë që zëtë, atë ashtë mira beshe. Ani, falim i në zëtë dhush beshet. Thank you.